Urgësi do drejtoj për herë të parë si trajner një derbi. Sfidon nishtë ekipin e tij, por këto detaje kam pak rëndësi për teknikun Bardhë Blu. Shehi kërkon nga ekipi të vlerësoj maksimalisht çdo detaj të këtij takimie. Thjesht duhet jemi të përqendruar dhe do të vlerësojmë çdo detaj, sepse gjërat e vogla kanë shumë rëndësi në ndeshje të tilla. Në çdo rrethan derbi mbetet një ndeshje unike. Nuk ka nevojë për shumë koment. Shehi ashtu si pjesa tjetër e ekipit është gati për këtë përballje. Unë nuk i trem mas asnjë lloj kundërshtari, duke pas parasysh lojtarët që kam. Është ndeshje e rëndësishme për ne, luajmë përballë kundërshtari ton historik, edhe ka rëndësi të veçantë për ecurinë, por nuk duhet ngarkohemi, duhet ta marrim si ndeshje rradhës dhe duhet mos harrojmë që ka edhe shumë ndeshje tjera në gardh deri në fund kampionatit. Nuk arritet të linë të gjurmë në derbin e parë, por historia tashmë është ndryshe për ta ulën Ceferin. Sulmuesi kombëtarës ndihet më mirë. Është përshtatur më shumë me ekipin dhe shpreson që këtë herë të mposhtë Alban Hoxhën. Besoj dhe shpresoj se jemi në rrugën e duhur, por duhet sidoqoftë duhet që këtë ndeshje kundër Partizanit ta morim me shumë qetësi edhe me shumë vëmendje dhe besoj që në fund dalim triumfues. Po mirë, përshëndes Albanin shumë se është super çun, po pjalojmë kohës nesër ndeshje dhe ta shohim se çfarë do ndeshje. Tirana vjen në këtë përballje me grupin e plotë. Të gjithë janë në dispozicion të trajnerit, pavarësisht se jo të gjithë në formën e tyre më të mirë, si kapiteni Idi Batha.